Teknologjia zë vendin kryesor në argëtimin e fëmijëve dhe adoleshentëve. Për këtë nxënës të shkollave nëntëvjeçare në Tiranë, lojrat popullore nuk janë të shpeshta, pasi teknologjia i merr kohën e lirë të tyre. Sa e shfrytëzoni teknologjinë? E shfrytëzojmë sa mundemi. Por në të vërtetë do domi që të zhvilloheshin më shpesh lojrat të tilla? Po, sepse me të vërtetë na ndihmojnë që të forcojmë shoqërinë tonë. Më shumë se sa teknologjia. Mua më duket shumë mirë sepse i vënë aktivitet të gjithë edhe pse ata merren me ashtu me teknologji më mirë që të merren me lojra popullore. Por zhvillimi i lojës Kaladibranche, loja me shami apo litar i bëri që targtohen shumë. Unë mendoj se është shumë mirë që janë organizuar këto lojra për një qershori. Sepse ne kuptojmë se çfarë lojra s'kan bërë prindrit tan kur kishin të vegjël. Si çdo fëmijë tjetër që është domethënë gjithë rrezullit toksor që është frekuentues i teknologjisë, por na pëlqejnë dhe lojrat që janë tradicionale shqiptare. Dhe lojrat e tjera, për shembull si kaladi brançi, edhe militar, kapje shamis, sëmbyllas e tjerë. Muzeu Historik Kombëtar zhvilloi për herë të parë në kujdesin e Institutit të Fizkulturës lojrat popullore me qëllim ruajtjen e traditës. Por a është e mjaftueshme që vetëm për një ditë të ruhet tradita e lojrave popullore?